Ministri jashtëm Ditmir Bushati nuk e konfirmoi për gazetarët afatin 2 javor që dha komisioneri jam në Tiranë për mbylljen e negociatave me Greqinë për detin. Nuk e konfirmoi dot që do të jetë brenda 2 javësh, do të jetë një proces që e kam thënë disa herë do të kërkoj kohën e vet. Shefi i diplomacisë shqiptare siguroi si krahas lajmeve të raportuara nga mediat vendase dhe të fshinjit grek, palët janë ende në proces bisedimi për 3 projekt marrëveshje që kanë marrë edhe autorizimin e kreut të shtetit. Kemi një marrëveshje në diskutim, pra draft marrëveshje për sa i përket kufizimit zonave detare, dhe kemi 2 projekt marrëveshje në diskutim, një për piramidat dhe tjetra për menaxhimin e incidenteve kufitare. Si e kam thënë disa herë që nuk ka asnjë arsye për protagonizëm apo për bllokim për sa i përket këtij procesi, ku ne të gjithë duhet ta konsiderojmë veten pjesë një ekipi. Por firma e Ilir Metës do të duhet edhe për finalizimin e marrëveshjes. Në bazë të ligjit, ne do t'i kërkojmë presidentit të Republikës autorizimin për firmosin e kësaj marrëveshje. Një reagim më të ashpër ministri mbajti kur u pyet edhe për qëndrimin e opozitarëve. I vetmi që bën sikur se ka kuptuar është Sali Berisha. Nuk bëhet fjalë as për ristrukturim kufish, as për rishkurë kufi etj etj. Bëhet fjalë thjesht për një proces teknik që ka të bëjë me piramidat dhe me mirëmbajtjen e tyre në kufirin toksor. Sikundër në të shkuarën, të gjithë jemi dëshmitar të faktit që ka pasur incidente kufitare. Me vende tjera kufitare ne kemi marrëveshje të ngjashme. Edhe me Greqinë duam që të kopsisim të njëjtin proces. Krahas debateve dhe zërave kundër brenda ekipit negociator, ministri garantoi se në tryezën e bisedimeve, Shqipëria flet me një zë, ashtu sikurse i imponon edhe ligji.